Jemi të qëndrojmë në shtëpinë tonë në ditën e parë të sezonit të ri. Në shtëpi është Arvi, i cili po na ofron recetat e tij për një dietë të mirë ushqimore në ndihmën e Florit. Në ndihmën e ndihmës kuzhinierit Florit. Ndihmës kuzhinierit. Që unë po i luaj avullin tani po ndihmoj. Ndërkohë kemi filluar me përgatitjen e recetës së ditës së tretë, ditës së mërkurë. Menjëherë do të kërkoja ndihmën e grafikës për të parë se çfarë do të gatuojmë në ditën e mërkurë. Kemi për mëngjes qumësht me drithra, në drek kemi past e ftoht, në dark fruta të freskëta të stinës. Dhe me njerë kemi njësë me përgatitjen e pasta. Ndërkohë që dy recetat e para, mëngjesin dhe darkën, do t'a bëj unë. Kanë shumë punë, si e vetmja femër në studio. A njëzë e me qumëshin, e ngroh pak, edhe një tas ato drithrat, edhe ja ku është gati mëngjesi. Ja ku është gati mëngjesi. Drithrat janë shumë sugjerueshme për mëngjes. Po. E folëm edhe në pjesën e parë për këtë. Dhe ka të drejtë Arvi në fakt që ka përzitur receta kaq të thjeshta, sepse në mëngjes nuk është se jemi shumë të ngeshëm që të... Aspekti kohor është ndryshuar. Kështu që mëngjesi është qumësht me drithra, një gotë qumësht dhe drithra të ndryshme sipas dëshirës, cilat ju pëlqejnë më shumë. A ka të bëjë shumë temperatura e qumësht se si e konsumojmë i vakët ose i ngrohtë? Ajo varet nga dëshira gjithkujt prej nesh. Nuk ka të bëjë. Sipas stinës e përdorin disa e përdorin edhe shumë të ngrohtë, shumë të nxehtë. Ti Flor si e pi qumshtin? Po varet tani se si ngrihem në mëngjes. Me kafe e pi. Kemi rreth 3-4 minuta që kemi hedhur penet brenda, i përzihemi vazhdimisht, kemi hedhur pak kësfare krip. Pa vaj, pa gjë, direkt zihet, pastaj do i kullojmë dhe do i shplajmë. Mirë. Kjo është pjesa e parë. E parë e bërjes. Pastaj janë përbërësit të tjerë që mbushin pastën e ftohtë. Do të kemi përgatitjen e përbërësve apo me përgatitjen e përbërësve, ndërkohë që penën zihej, neve do i përzihim pakës, do i presim në mënyrën e tyre të saktë, të jenë pak më të vogla se penet, që të mirë konsumohen nga ne. Mirë, kemi... si bëhen këto pasta të ftohta? Me perime të stinës kemi penet, llojin e makaronit, le ta themi kështu, brokoli, domate qershi, selino, 100 gram prosciutto cotto. Shohim që edhe prosciutto bën pjesë në dietë mustarda. Ne kemi kushtuar një emision të vetëm mustardës dhe është shumë e mirë me shumë vlera, me shumë shije. Pyetja ime Anjeza është teknike dhe shumë thelbësore për pjesën e dietës. Makaronat na shëndoshin ose nuk na shëndoshin? Janë të kanë shumë kalori ose nuk kanë shumë kalori? A janë sugjerueshme apo jo tek kjo dieta jonë? Pastat organizmi jon, makaronat përgjithësi kanë nevojë. Kanë drithrat brenda, kanë albuminën që është goxha e mirë absorbueshme në organizmin dhe e nevojshme. Kanë dhe pjesën e ngopjes, jo vetëm optikisht, po dhe pjesën e ngopjes në të vërtetë stomakut. Ndërkohë për një kohë gjatë qarkullon legjenda që mos ha makarona se janë brumra, se shëndosh, ndërkohë ka kthyer historia, tashmë pastat janë bërë makaronat, më saktë janë bërë një produkt pjesë e ditës sonë sugjerueshme, është një ushqim që konsumohet nga sportistët, nga futbollistët. Madje edhe pas palestrës shumë sportist, një pjatë me karbohidratet në të cilat ndodhen makarona të bëra një pastë e shpejtë është shumë e këshilluar në fakt. Madje kanë arritur edhe kjo pjesa tjetër, ka evoluar kaq shumë teknologji ushqimore. Po. Që edhe kjo është një pjesë shumë e rëndësishme me evolimin njerëzor, evolon dhe ajo bashkë me ne, është bërja me shije të ndryshme. Qoftë me gluten free, pa gluten, ose me drithra të ndryshme. Pasta që janë më tërta duan pak kohë më gjatë në zjerje, se janë goxha më të egra nga vetë natyra e bërjes tyre, dhe kalojnë këtë selinoja. Rëndësishme është themi që janë një burim energjie i pastër. Shumë i pastër. Dhe ko selinoja praktikisht është një nga produktet që përmban më pak kalori se të gjithë. Pra mund të arë selinoja gjithë ditën edhe gjithë jetën dhe nuk mund të shtosh asi gram. Janë antioksidant shumë i mirë. Pastrusi gjakut i pa imaginushëm, shumë i mirë. Gatuhet në të treja të gjitha fazat të selinos, gatuhet kërceli, lulja veçmas, të cila mund të bërë dhe skuqër ose brenda salat freskët, por edhe rënja. Dhe rënja selinos në stil pureje, salatat ndryshme të tjere tjere. Selinon në përgjithsi e gjejmë në formën e që nga rënja dhe derike lullet bashkë, si që kemi edhe në këtu në studio. Ka akoma dhe më të trasha, kjo është absolutisht më e mira, sepse është goxha jeshile, ka të pjesën e klorofilit dhe të aromës potente që ka selinoja, e qërojmë pakës letë që t'jekin disa fibra të jashtë, vetëm në sipërfaqe. Janë shumë gjëra shumë të lehta, shumë të qira. Ndërkohë se farve këto makaronat duhen al dente apo duhen pakës al dente, mos janë shumë zjera.
Tani ne po mësojmë edhe recetën e pastës së ftohtë. Pastat të ftohta janë shumë të modës kohët e fundit, të dy vitet e fundit po përdoren në përtryeza. Më korrigjo Arvi, sepse kohët e fundit e kemi parë në Shqipëri. Mund t'i gjejmë ka disa vite që kanë hyrë në Shqipëri, sepse jashtë janë përdorur. Është një anjez është diçka shumë e rëndësishme për sidomos për pjesën e drekës. Është një ushqim i cili përmbledh dy gjëra bashkë, sallatën dhe pjatën kryesore. Gatimi është pothuajse i njëjtë se çdo bëje me një suk ose me një salt suplementare, por ti ajet gjëra të freskëta. Gatuhet me ton, me peshk të pargatuar, me një çik levrek ose me një çik pule. Gatuhet me karrot të freskët, mund të jesh çdo gjë të freskët që mund të marrim mendje brenda. E rëndësishme është që të gjesh absolutisht tempin dhe atë që do organizmi në atë moment. Kjo dita në fakt më pëlqen për faktin sepse pjatat janë të shpejta. E nisëm më mëngjesin që ishte thjesht një gotë qumësht, qumështi na ndihmon shumë për të dobësuar, madje disa studime e kohët e fundit të tregonin se për personat që pinin dy gota qumësht në ditë arrinin të dobësoheshin më shumë se personat e tjerë që nuk konsumonin. Pra mund të deri në 5 kg thoshte. Deri në 5 kg në 5 vjet. Pra nëse keni një plan dobësimi afatgjatë, pini qumësht që mbas 5 vjetësh të dobësoheni 5 kg. Dhe për të ndalur tek receta tjetër që janë pastat e ftohta, është shumë e mirë në fakt dhe për ata persona që janë në marrëdhënie pune që pastën e bëjnë në mëngjes dhe han të ftohtë edhe në drek, pra të konservuar brenda në frigoriferin. Jemi dhe në punë. Në frigoriferin e punës. Ky është një vakt që mund të merret dhe me vete, pa diskutim. I paketuar, mund ta bësh besoj që në mëngjes ose që në darkë, dhe për rreth 12 orë. Kjo është një mënyrë shumë e mirë për sa i përket pastave të ftohta që është praktike. Pra, të cilën gjithmonë edhe anën praktike në shtëpi. Kemi selinon, kemi pomodorinit, që janë shumë të këndshme, thash mund të hedhim gjithçka dhe për shëndet koto. Përshutën koto, që i hedhim në fund, kam përshutën përshutën koto, apo do të kalosh? Si erës, jo, të gjitha bashkë, do përzirë në basit ftojt pasta. Që ti jetë, mos të ndihesh vedhëm shia, të ngellë shia, jo ka fshimi plot, të dominoj pasta dhe si erës përmbushse dhe si shie, veçon se linoj dhe të agrim pakimët, unë e sugjeroj pakimët. Ka disa persona në fakt që nuk është se e përqejnë shumë shije në selinos, madje arrin të dalojnë atë edhe nëse është hedhur pak fare në supë. Mua për shumë më përqejnë në supë, sidomos pak selinos. Tani më erin dhe në fasule, imagino brënda, i edhe në fasule. Që që farë receta? Tori, për nga turam se që të bëjmë temën e fasuleve, mund të bëjmë një pjatë fasule në vëmbajtje selino, më përqejnë ideja. Me selino, me karot, me dafin, me çdo gjë. Presim pomodorinit. Sa mirë e ke atë vendin aty, Flori. Absolutisht. Për të ndihmuar në kuzhinë. Është vend me mika njëza. O do kesh fondin e bukur, o do kesh lavamanin. Ose si Arvi do jesh vetë i bukur. No. Edhe i talentuar në kuzhinë. Na kanë zgjedhur të gjithë të bukur këtu, kështu që nuk bëjmë. Nuk sinë për njëri tjetrin delir komplet është. Po brokoli më sapo më jep, sa mora vesh. A ti është brokoli? Jo, s'thash që. Nuk the gjë. Ja, pas kemi emocionet. Ja, e di. Po mirë se e ham pastaj. Mund të shpëlajmë pasta se do jenë gati. Okay. Është fiks koha, ka kaluar 12 minuta. Do zihen, do vlojnë ashtu si që bëjmë makaronat, apo jo? Po, pa diskutim. Do t'i kalojmë në kulojse, Flori të ndihmon. Nuk shoh fare, kam shumë emocione sot. Është komplet. Do marrim përshutën koto, ndërko. Momentalisht ne kemi të prerë, po mund ta marrim dhe blok të plot nga marketi, e presim si mas kubive si më të duash. Ne kemi marrë të prerë, do t'a presim në kubik, në formë të çrregull. Dhe sa bukur do të serviren në këtë enën më pëlqen. Shplava mirë më. Shplava? Shplava, shplava më ujtë të fërë. Shplava më ujtë të fërë. Sigurisht, shplava, vedhe mi derdi ujnë. Ne këshu i shplajmë në shpinë tonë, Arvi. Në më dhe në shpinë time, jo në emisionë. Ja, ku do u shpla. Ndërkohë unë po ndalem edhe njerë tek përbërësit e tjerë të makaronave, të peneve. Është prosciutto koto, kemi domate, pak selino dhe kaq i ke hedhur. Domate selino, shumë mirë. Nuk më pëlqejnë shumë pjatat e ndërlikuara. Dua pak përbërës në brëndësi që ta shijoj pafund pjatën. Jo, domanjeza. Shohim edhe një herë recetën e drekës, e ndjekim grafikisht, ndërkohë që po i hedhim dhe pak mustard. Pak mustard, pra. Përforcim shije. E bëjmë goxhat të këndshme. Vajin ullirit. Pakës. Pak vaj ulliri. Si mas dëshirës kripën, nuk dhe sugjeroja shumë. Dhe i përzijem. Tek pastat vaj ulliri të hidet
edhe në momentin në e fundit të servirjes, por edhe në zjerje. Mua më pëlqen shumë në momentin e fundit, duke qenë se është edhe në formën e sallatës, ju e thatë pak më parë që është edhe si sallatë, edhe si pjatë kryesore, edhe si një vakt i tërë. Shef Arbi merret me përzierjen e sallatës, kalojmë edhe tek vakti i darkët, shohim se ç'kemi për darkë. Darka që do ta bëj unë, dy fruta më duket. Tia Njeza je specialiste e vakteve të mëngjesit dhe të darkës. Për dark ishin fruta të freskëta të stinës, rrush dhe pjepër. Shumë mirë. Rrushi dhe pjepri është një kombinim shumë interesant. Të dyja kanë sheqer. Arsyeshtisht dhe plotësisht shkojnë me njëra tjetrën. Rrushi përmbush në gjithçka sepse ka dhe lëvozhgën. Pjepri ka goxhë albumin brenda, sheqer të plot dhe është një plotësues shumë i mirë. Për të vazhdimësinë e një darkë rreth orës 19:30-20 maksimumi, është shumë e rëndësishme kjo, sepse mbas një shpërbërje të organizmit tonë gjatë ditëve të pushimit, duhet kthehet kjo memoria, që duhet të ketë plot organizmi dhe zgjimin e metabolizmit në zanafill. Domethënë, metabolizmi jon me aq vite sa arritemi, aq dhe më i avashët bëhet. Konsumohemi, kjo s'kishte të bëjë me ty. Që vazhdon të hash. Bëhet më e vështirë tretja ushqimit, metabolizmi është më i avashët, prandaj dhe duhet të ulim e tempin e të ngrënës, sidomos në darkë, vakt shumë i rëndësishëm darka, dhe të ketë një ndarje të saktë, mos ketë një vazhdimësi drejt dark pavarësisht. Gjithsesi edhe përbërësit që ju keni përzgjedhur, në fakt japin atë energjinë e duhur për të nisur ditën dhe për ta mbyllur atë. Ndjekim edhe një herë një përmbledhje të ditës së mërkurë me tre vaktet: mëngjes, drek, dark. Ja të gjëshojmë, në përmëngjes kemi qumësht me dritra, i kishim mësak, në drek kishim pas të ftot, të cilën e përgatitëm vetëm për ju për ta parë se si ekzekutohet kjo recetë kaq e thjeshtë dhe në me pak hapa, dhe për darë kishim fruta të freskëta të stinës. Ndërkohë që Arbi e theksoi her pas here që mes vaktit mund të merrni ndonjë frut, 4-5 bajame, ndoshta edhe pak buk të thekur ose ndonjë biskot integrale. Integrale. Më fal, ata bëjnë këtë rolin tënd ta çojë ta volim. Po, mund ta vendosësh në tryezë, ndërkohë që ne ndjekim recetat e ditës së Einte. Përveç se ju mund të na javës. Po. Përveç se mund të na ndiqni edhe në shtëpinë tonë këto receta që po i themi her pas here, por ju keni mundësinë që edhe në faqen tonë të internetit, në YouTube, por edhe në faqen në shtëpinë tonë, të merrni informacionet e duhura. Ndërkohë Njeza do të kalojmë tek receta e ditës së Einte, do të shohim më njëherë tani nëpërmjet grafikës se çfarë do të gatuojmë, cilat do të jenë vaktet. Për mëngjes kemi lëng portokalli dhe brioche. Në drek kemi peshk në avull me pure patatesh dhe në dark kos me fruta. Nuk na undaka kosi, aq i mirë që. Ja tek e shohim mëngjesin. Mëngjesi është ky. Lëng frutash dhe një brioche. Mëngjes francez. Mëngjes italian, shpejt, croissant e kemi gati. Në fakt, unë këshu jam suar të haja gjithmonë kur kam qenë Paris, që kam pasnetur disa muaj. Haja gjithmonë poshtë kullës i felit brioche dhe lëngë portokall. Dhe postoj e foto për Instagram. Po, po. Kam i pyeti, brioche duhet jeti bërë vetë, apo duhet jeti blerë, si do të funksionet? Brioche të azjetin sa më pak kalori dhe me sa më shumë pambushje. Pambushje. Do preferoja, ose me mbushje ka dhe me mjaltë, mbushje mjalti. Ose pak reçel, ka dhe tillë me çereal, do me thënë me drithra. E kupte. Të bërë me drithra. Shkon tek dieta. Shkon tek dieta, jemi tamam në zemrën e javës. Pa, një ditë të... Këtë më përqenë shumë dita e Einte, shumë e bukur. Jemi ambientuar me javën, me vrullin dhe po presim fund javën, ndërkohë që kalim tek dreka. Shumë i rëndësishëm, peshk në avull me pure patate. Kemi zgjedhur një levrek për sot, patatet i kemi zier, janë gati për puren, dhe kemi marrë peshkun si parsorin, por rëndësishëm të madhe do japim shije si do marri. Tu kemi përgatitur ujin e ngrot, dhe do përgatisim komplet pjesë në marinimit flor, cili do jetë një karot, brënda, zjej, dy gjethe dafine të pastra. Gjethe dafine të kanë ndo një recit veçanda, apo më të për aromën? Aromën, kavajra, shumë të këndëshëm. Qepe që ma pas amarë, po që do e gjejmë, duhet ketë pak qepë brënda së udhër. E kishim i gjusim qepe. Një pak selino, bravo. Kishim tu, për një selinos. Edhe është mëse normale, një marinim në avull i tilë. Do mundë kjo që e të marinat, tamam, jep një shije, e cila është goxha e veçantë. Tani ne mësuam në fakt edhe se si
të bëjmë peshku në avull, mund të bëjmë fileton e pulës, bëhet fileton pulës në avull, bëhet, por që do një komë më të gjatë, mund të bëjmë edhe zarzavatet në avull, dhe mënyra e avullit që do të dalë për të bërë peshku në avull, një aromë, ka një aromë, dhe kjo aromë, ne po mësojmë tani në fakt, edhe një recetë, dhe kjo aromë, ka në përmbajtje të gjithë përbërësit që ju hodhët pak më parë, që është aroma e karotës, aroma e selinos, gjithë e dafinës. Gjithë e dafinës, mund të jetë në kokër biperi, në qofë se do të bëjmë qikë më potente. Ndërko, mund të apërdori më pas si një brodo lëngu në mbetur? Pa diskutim, mund të bëjmë lidhjet ndryshme. Ne momentalisht ke ky uj, ta themi, kemi zirë për para patate. Aq më mirë, a? Kjo në gjuhën klasike quhet banjo maria, pa kam gabim? Banjo maria është tjetër gjë. Është tjetër gjë? Është një gatim i cili bëhet ose i hapur ose në furrë. Por kjo në themi gatim në avull, thjesht gatim në avull. Tani, me që përmendët banjo marinë, përdor vetëm për ëmbëlsira apo edhe për... Jo, jo, edhe për gatime të ngrohta etj etj, për bërjen e pureve, është shumë e rëndësishme banjo maria, sepse bën në mënyrë të tillë që çdo përmbajtje me bazë shtazore ose bimore e yndyrës i shtohet në bejmari dhe e merë patati akoma dhe më këndshëm. Peshkun do duhet të filetojmë levrek? Peshkun levrek, unë do të gjysën filetoj, mos të bëjt komplet fileto, do të ndaj tamam kokën, veçmas, ndaj kokën e peshkut, dhe t'i bëj një hapje nga bishti, për të shkëputur këllaj. Kokën e peshkut do e vendosë është e kë... Jo, do të vendosë tamam tamë për të zirë. Do të kujdesë mos presë është dorën, që fardi, tamam. E normal e jemi. E presim në mënyrë që gjatë konsumit të shkëputet akoma dhe më kollaj. Pra, kjo quhet një gjysëm filetim, dhe më dhe pa i shkëputur të dyja... E kemi bërë hapjen, vetëm hapjen. Pra, prakisht, shkëputjen nga shtulla kurizore, prerjen e kokës dhe vendosim brënda. Edhe peshku do marrë një avull... Nuk prek askund në uj, sita, ta themi, kulesa suplementare është përtoj se në ajer, dhe posht ka uj me gjithë shien potente. Me shien e mirë, të selinos, gjithës e dafinës... Do rreth 20 minutat bët. Rreth 20 minutat? 15-20 minutat bët, e forcojmë ujnë në këtë moment, dhe do të njëjmë brënda në skenë në salë që do marrë një gjithë aromat, do plasë një gjithë aromat. Përveç se të peshku, do kjetë aromat shumë potente të dafinës, do vjerë e selinos... Loko, gjatë sa kohë që në presim të... Presim të zjej ose të zjejmë në avull, dhe vreku. Mund të bëjmë puren. Mund të bëjmë puren, kemi për të përgatitur puren. Puren e kemi nëzirë patatën, është akoma e vakët. është shumë rëndësishme tjetë e vakët, e zbutur gogja patatja. Unë e kam prerë në kubik të holë, të majabë që ka të shtypsen. Dhe mirë është që pureja në fakt gjithmonë të bëhet e freskët me patatet të freskëta, mos të përdorim purene gashme në asë një mënyrë. Qa guptimi ka? Imagino për shumë ullë ata që kanë ngritur një biznes edhe shesi purete gashme, se që bëjmë në këto në momente, por e rëndësishme është që u shemi sa më shëndecëm. Shemi shëndecëm, shemi pure e cilë da bëjmë shumë kollaj, shumë thjesht. Kemi kripën, do marrë vetëm pak pana. Pak pana ose krem djathi. Me prejardje bimore, jo shtë zore. Mund të ishte edhe pak krem djathi dhe është fantastike, besoj, o? Besoj dhe unë që është e mirë, po. Ndërko, patatja nuk ka nevoj shumë për komente, është cilësuar si një nga super... Vaj ulliri. Super ushqimet, ku jemi mësuar të apërdorime dhe ne gjatë kohës të disa viteve për para, që është edhe buke dhe gjithë. Dhe vazhdojmë akoma të apërdorim. Normalisht edhe në një dietë dobësimi bën shumë mirë. Patatja, sidomos edhe supa me patate, që mund tjetë një alternativ vakti darkës, vetëm thjesht një supë me patate, kemi mbledhur stomakun, i kemi dhënë blera, kemi kryuar efekt së ngopje. Është rënd një supë me patate? Unë do diskutoja në dhe pures dhe bërjes pures në këtë moment, shumë kolaj, kësaj pure mund t'i dhevim thëri me djafi, e baza bulmetore, që ose t'a shmangim panën totalisht, mund t'jedhim pak granat të grirë ose djatë kaçkavallë të grirë, mund t'jedhim spec të kuqë. Farat brënda do i bënin shumë mirë, unë do t'a bëj, do bëj një shtesë që t'i shkoj në vazhdimësi, do t'i grip pak në energjikë. Dhe pak erza, ndërkohë që kam përshtypjen që puresë të patateve mund t'i shtonim edhe disa perime të freskëta në brëndësi të tipit karot, selino, përveç se ju kemi marrë avullin atyre dhe mund t'a servirim në pjatë gjithashtu. Pa diskutim. Kjo është e para, a një si bëhet? Një pjatë shumë e mirë, kjo është një pure thjeshtë, të mos fantazojmë shumë, se do kemi gjithë vitin për para. Mos të jetë neutrale në shijet, këtë personalitet në vetë që e ka, ja ka dhe në vaj ullirit, kripa, majdanozi, bërë një marinim rrët 3-4 minuta, konsumohet, kjo gatim konsumohet
dhe nga njerëz cilët aspekti punës tyre është zyra dhe nuk kanë kohë. Domethënë ky është një gatim i cili mund të bëhet në mëngjes ose në darkë, ruhet në frigorifer dhe mund të konsumohet shumë kohë. Je dakord për arrën muskat në brëndësi, më fal. Po, vazhdo, vazhdo, jo, kam dhënë pyetje shumë për të bërë. Një nga këto ishte edhe puna e arrës. Ishte pak arra muskat. Pureja, patatja në përgjithësi është zarzavati, rrënjori i cili mund të pranojë gjithçka, sepse shija është aq nuk të konfuzon në asgjë. Është si puna e të zezës që nuk të kufizon në përgjëra. Mund të shkojë në veshje me gjithë shka. Me të gjitha. Po, kjo justifikon edhe prezentën të dhe sot me të zezë. A mund të thuash që afli është ose jo mënyra më e mirë për të gatuar dhe për të arruajtur vlerat peshkut? Mund të jetë dhe fura ose tigan? Në të vërtet, këtu nuk kemi një dekolorim, hiqje të vlerave ushqimore, ngel aty ku është. Vlera ushqimore totalisht nuk preket nga asnjë aspekt tjetër përveç se vetes vetë dhe temperaturës lartë. Këtë bën avulli dhe më kryesorja është florë që të gjithë lëndët që ne i themi atyre kancerogjene, që është bërë një fobie pa imagjinueshme tani për konsumatorin, për gjithë konsumatorët, është skuqja, tiganizmi, furnimi etj. Dhe ne me avullin e shmangim këtë gjë. Pra kjo definitivisht është mënyra më e shëndetshme për të gatuar. Pas të freskëtës. Pa diskutim dhe ke edhe freskët, apo ta kapim aspektin e peshkut, një peshk i marinuar nuk marinohet i gjithi. Çdo lloj peshku nuk marinohet, bëhet krudo. Këtu duhet jemi një çik, është një informacion që do japim detaje në emisionet vazhdueshme, gjatë gjithë sezonit kemi kohë. Çdo grup mosh mund ta. Sepse krudot janë një problem shumë i madh. Dhe duhet ditur se si duhet bërë. Dhe faunën, sidomos në atë florën e stomakut tonë, organizmit tonë, do të ndelmime do të mëshme që ne i kuptojmë shumë vonesë. Zio. Mua do të kishte kapur paniku po të mundonte kjo në kuzhinë, domethënë të vi ujë deri aty. Nuk ishte si të mungonte në fakt as patatja në recetat e shëndetshme, në regjimin ushqimor që kemi vendosur t'ju japim në këtë javë të parë të fillimit të sezonit në shtëpinë tonë, por edhe javën e parë që ju ndoshta mendoni të hiqni ato kilogramët e tepërt që keni marrë gjatë stinës së verës. Nuk e di, Flori dhe Arvi, ju gjatë pushimeve, si keni marrëdhënien me ushqimin? Se e tham pak në fillim të emisionit që është edhe një marrje kilogramësh me shumë kënaqësi se na ka shijuar ushqimin. Atë flasëm ju... për Arvin? Po, mirë. Arvi flet për ty. Jam i bindur që rrezik Arvi mezi pret, domethënë që të vinë pushimet që mos të hajmë. Dhe mos të gatuaj. Punon aq shumë, gatuan aq shumë gjatë gjithë vitit në restorantin e tij, saqë mezi pret besoj pushimet. Unë mezi pres pushimet të rehabilitohem pakës. Edhe nga mend, edhe nga organizmi. Jo, me ushqimin e kam më së normale. Edhe kur gatuaj unë nuk konsumoj, kjo është personale ime, zgjidhje personale. Por dukesh nga Flori, për shkak të pushimit e shkel gazin çike të ëmbël. Aty i ikën dhe mundohet ta mbledhi se kur i propozon diçka të ëmbël duket. Kjo është vërtet vdes për të ëmbël. Frylja që i ndot tash në përgjithësi ujit në këtë moment është në foto kam parë vetëm fruta edhe drithra. Po është kjo pjesa e mashtrimit tani, ke parasysh kur do ta shesësh veten që jeta shëndetshme. Të bësh aka. Atëre, pse e lash rreth 2-3 minuta më shumë kokën, sepse koka ka akoma edhe më shumë kocka më të forta dhe mishi në vetvese mos i faqeve, po ti të peshku më i madh, faqet janë një racion normal. Në një peshë 4-5 kg, levrek, faqit e një racion normal, faqit e peshkut, është mishi më i mirë, dhe prandaj e bëra kokën e lasht në qik më shumë të zjej. Ndërko perimet, ka nevoj për të njëtën kohë me peshkun për të zjerë? E kanë lëshuar. Do t'i eqim, do t'i përdorim? Apo? Jo, tani jo. Jo, për momentin. Jo, për momentin jo. Mund t'i në shëqiruse, mund t'i lëm pak dhe të marim karotën, qepën, pak marinim vaj ulliri krip, në qik erës të freskët, në këtë moment mund të shkoj prapë me vjushmëri me purenë që kemi bërë me nenexhikun. Dhe është një pjatë. Më pëlqen shumë kjo pure. Me nenexhik, me patate, me krem djathi ose pana. Me pana, pak vaj ulliri, është shumë e shijshme. Dhe me peshkun i cili ka kaluar në avull, kjo është mënyra më e mirë e gatimit të produkteve të mishit, por edhe zarzavate gjithashtu. Një avull kreti veçantë i bërë me selinon, i bërë me karotën, me gjethen e dafinës, të gjitha këto janë mbledhur së bashku, përveç se kanë lëshuar një aromë të mirë, i kanë dhënë dhe disa vlera në fakt që i përmbajnë, dhe ne do t'i konsumojmë, apo do t'i hamë, tek sa shijojmë peshkun. Unë mezi po pres ditën e javës, po? Ku të hamë.
se deri tani s'kemi ngrënë gjë. A do ketë një vakt për shembull shefarëve që do ta shkelin pa gazin gjatë kësaj periudhe? Është një këtë nuk e diskutoj, po nuk është dita për ta dhënë shembullin e tillë që tani. Jo, jo. Sepse po mundohemi të japim shembullin e mirë para praktikës. Shef Arvi, ndonjë gotë verë mund të pimë ne gjatë këtyre ditëve? Me këtë peshkun të paktën. Ka më një zot kuptim nga një dha pa një gotë verë. Po pra. Është mirë, është më mira. Pia e gjallë, pia e gjallë. Më duket është kompletuar. Besoj është më se normale për një ushqim dregor, përmbush si në aspektin optik, po dhe në aspektin ushqyës, vlerë ushqyës është gogja e kanë. Një pjatë kështu si ato pjatë. Kjo pa verë nuk s'ka. Rastësisht artizanale. Me drek verë, kush do punoj në zyrë? Një verën e kemi javën e dytë, jo tani. Tek Darka nuk pim dot verë, sepse Darka është shumë e thjeshtë. Këtë javë fare. Edhe njëherë grafikun e Darkës, është kosë si me fruta, kosë me 2% yndyrë, pjeshk, nektarina. Do t'i bëjmë si kos frutash. Një kos frutash shumë i thjesht, marim dy lloje nektarinë dhe pjeshkën, ose pjeshkën, ose nektarinë, ose të dyja bashkë, i filetojmë. Unë presupozohet dhe kam qef të sugjeroj të gjithë bashkë me lëkurën, një larje të mirë nga jashtë, një larje të mirë, prerje në kubik. Që do thot me çfarë bëjmë larjen e mirë? Me ujë të rrjedhshëm, me pak sodë, me pak uthull. Jo, mund t'i japësh disa këshilla praktike. Thjesht fare, pjeshka me nektarin ka ndryshim, njëra është më pushtë, tjetra jo. Dhe në shije ka ndryshim. Një fërkim i mirë, një larje e mirë në ujë të rrjedhshëm është më së normale, prerje në kubik të vogla, me një marinim të thosha në vetvete të ndërthurje të kosit me frutin për 10-5 minuta brenda në frigorifer basi i hidhje dhe përzierje dhe një konsum shumë i thjeshtë. Pa kanell, ndoshta sipër do na bënte punë apo kanell pa karafil, ndoshta edhe pak mjalt. Do të jepte, do të jepte shumë. Është shije dhe varet nga pjekuria dhe nga ajo që ka nevojë organizmi në atë moment. Për ata që janë më shqimtar, mund të shkonte edhe pak mango, ato që kanë kushte më të mira ekonomike, duke qenë se vlerat janë të përafërta. Vlerat janë pafund. Mirë. Ja tek shohim ndërkohë edhe një herë të përmbledhur të gjithë ditën e enjte. Përmëngjes kishim lëng portokalli dhe brioshë, në drek peshk, në avull me pure patatesh, të cilën na e qau Shef Arvi, u dukte shumë e shijshme të paktën, dhe kos me fruta për darkë. Ishte kjo përmbledhja e ditës së enjte. Do të kalojmë tek fundjava, por më një herë pas reklamave. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisionin Në Shtëpinë Tonë. Përshëndetje, unë jam Albani nga njëjtë emision. Për të regjistruar në kanalin e YouTube të Top Channel, ju duhet të klikoni këtu. Gjithashtu për të ndjekur të gjitha videot më të klikuara nga emisioni ynë, por edhe nga Top Channel, duhet të klikoni këtu.